Rruga në lagjën Livade në periferi të Shkodrës paraqet probleme si në stinën e verës ashtu dhe atë të dimrit. Ajo ka mbetur e tillë prej vitesh, por tani me dyndjen e popullsisë që janë shpërngulur nga zona të ndryshme dhe që banojnë tashmë në lagjën Livade, rekonstruksioni i rrugës është i domosdoshëm. Prej vitesh qindra banor këtu në lagjën Livade në periferi të qytetit të Shkodrës përballen me njësër problematikash të shumta sociale, një ndërta është edhe mungesa infrastrukturës rrugore. Janë jo më shumë se 500 metra rrugë, të cilat vështirësojnë qarkullimin e këtyre banorve, si në kohë vere, për shkak të pluhurit që krijohet, po ashtu edhe gjatë dimrit, kur gropat mbushen me ujë dhe bëjnë të pakalueshme qarkullimin e automjeteve, por edhe banorve të zonës. Përgjatë gjithasaj rruge, qarkullimi është shumë i vështirë. Në të gjithë gjatësinë e këtij aksi ka gropa të mëdha duke vështirësuar kalimin nga mjetet motorike. Pluhuri është prezant në çdo stinë të verës, ndërkohë gjatë dimrit, shirat e mbushin këtë rrugë duke e bërë pothuajse të pamundur lëvizjen e banorve. Në fakt banorve të kësaj lagje, shpeshherë është premtuar se rruga atyre do të rikonstruktohet, por asgjë nuk është bërë dhe gjithçka ka mbetur në kuadrin e premtimeve. Sa i përket vetë banorve, disa herë janë ankuar dhe kanë kërkuar që të rikonstruktohet ajaks, por siç duket kërkesat e tyre kanë rënë në veshtë shurdhër.